Kosh tani është kthyer prapë në Jay Balvin që kemi parë në fillimet e tij, ka bërë flokët shumë shkurtër dhe ka hequr ato ngjyra. Do të ndryshojmë ndërkohë që mendonim se në ver do t'i mbante, ka vendosur që ka për çava, kështu që është shumë mirë që i ka prerë. Mirë, meqense përmendet Jay Balvin dhe meqense nisëm pjesën e dytë të selektit me një nga këngët pjesë e kolonës zanore të The Fate of the Furious, do të vazhdojmë me një të tillë tani sepse do të vi Hey Ma.